Policia, shtetit dhe emergjencat civile kanë shpërndar ndihmë për familjet të cilat janë prekur nga përmbytjet. Në shkollën Koljakova në Kamës, efektiv të policisë kanë dhënë ushqime dhe batanie për banorët që u përmbytën. Gjatë shpërndarjes së ndihmave ishte edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili vuri theksin tek solidariteti i shoqërisë. Në kushtet aktuale, po bëjmë gjithçka është e mundur për të menaxhuar në çdo cep të Shqipërisë situatën për të mos pasur përmbytje dhe situata të vështira apo situata kritike me përmbytjen, por nga ana tjetër sot fillojmë edhe një fushat të tërë ndihme dhe solidariteti për ata që u prekën nga kjo përmbytje. Është pas një diskutim dimensionit social i asaj që kemi bërë deri më sot. Do ta vazhdojmë me çdo familje, duke i ndihmuar që të krijojnë kushtet e jetesës në banesat që kishin prezencë uji. Na duhet marrim masa emergjente për të garantuar që kjo të mos ndodhë në të ardhmen.